Qyteti Durrësi do të kthehet në një vatër kulturore për gjatë dy javëve, pasi mbrëmjen e djeshme ngriti si parin edisioni 18 i Festivalit Ndërkombëtar të Muzikës së Dhomës. Me muzikën e Ezio Bosos, së bashku me shfaqjen e filmit The Lodger, cili natën e parë të festivalit Kuarteti i Torinos, i cili numëron një eksperiencë 35 vjeçare, ku ka qenë pjesëmarrës dhe është vlerësuar në shumë aktivitete ndërkombëtare. Në Vila Kalaja, e cila është edhe drejtore artistike e festivalit, thotë se ky edicion vjen me një numër më të reduktuar koncertesh. Vështirësitë e këtij viti na kanë bërë që të tkuremi pak në numrin e mbrëmjeve, por duke shpresuar që viti i ardhshëm sërish do të na sjellë një hapësirë më të madhe, si për instrumentistët e huaj që vinë me eksperiencat e tyre, por akoma dhe më shumë për instrumentistët shqiptarë që jetojnë këtu dhe dëshirojnë që të kenë eksperiencat me instrumentistët e huaj. Ndryshe nga vitet e kaluara, ku Festivali Ndërkombëtar i Muzikës së Dhomës mbahej në Muzeun Arkeologjik, për shkak të rikonstruksionit, është kisha Santa Lucia që hapi dyert duke mirëpritur këtë vit. Festivali pritet ta përmbyllë rrugëtimin e tij artistik mbrëmjen e 23 korikut me instrumentist dhe profesor të Western Balkans Youth Orchestra dhe me pjesëmarrjen e disa instrumentistëve virtuoz nga Gjermania, Shqipëria, Çekia dhe Spanja.